ndarje që këmë thirë sot, është në mesajë qartë për gjithë ata që mendojnë në botë trasti këti vendi, si kur që kanë botë trasti. Dhe mesajë qartë është se, ne, Mitrovica, do t'jemë gurë themelja tyre gjarjeve të rëndësishme. Nuk do të ketë coptim trojeve dhe nësa është Mitrovica gjallë. Tu do të fillon befeja dhe do të përfundon Prishtinë. Ma në menë, mu nuk me interesoj partit politike fare heq, edhe ati ku jam unë në nukletarë. Mu me interesan interesi poplit të. Unë e di që jam qeverisje, e di që i kam edhe 4 ministri. Por nësë di, asë për ministri, asë për qeverisje, kur është pytje, trolli i kombit dhe i poplit shqiptarë. Pikë.